Shkodra, një qytet i bekuar, një kompleks natyror ku harmonizohen turizmi breg-liqenor, malor, detare, tregtar. Shkodra ka një sipërfaqe 2558 km² dhe është vendosur 90 km larg Alpeve e njëkohësisht fare pranë detit. Kjo pasuri natyrore ka tërhequr vëmendjen e mjaft shkencëtarëve vendase të huaj, të cilët i kanë kushtuar mjaft studime. Në Shkodër gjenden 13 maja në Alpe, që i ka përcejnë 2000 metër lartësi, si Jerzerca, Mali i Vilës, Radohima apo Biga e Gimajve. Ky qytet i lashtë 2500 vjeçar, është një nga qendrat më të shquara qytetare të Shqipërisë e të Ballkanit, i njohur si kryeqendër tradicionale e kulturës shqiptare. Që prej shekullit të 15, Shkodra ishte epiqendër e humanizmit, nga ku dolën humanistë mendimtar të shquar si Marin Barleti, Marin Beçikemi apo matematicieni John Gazulli. Shkodra ka qenë një metropol i qytetërimit shqiptar e madje ballkanik. Aty u hapën shkollat e para shqipe. Për herë të parë në vendin ton zhvillohet arti, sporti, lindin muzet dhe bibliotekat pikërisht në këtë qytet. Shkodra dhe zonat përreth saj janë të bekuara me një shumë lojshmëri të elementeve si natyrore ashtu edhe kulturore. Lagjet më tërheqëse mendohen të jenë Pjaca, Sareqi dhe Gjuhadoli. Qyteti Shkodrës ka rreth 90 monumente kulture, u spikasin Kalaja Rozafës me gjurmë të rëndësishme kulturore autoktone, muri rrethues i qytetit antik, Muzeu i Kështjellës, Xhamia e Plumbit, Sahati i Inglizit, Ura e Mesit, Xhamia e Bubekër apo Katedrali e Shkodrës. Vizituhet nga shumë turistë pothuajse gjatë gjithë vitit, pasi ky qytet shquhet për arkitekturën e veçantë të ndërtesave karakteristike. Kështjella e Rozafës është monumenti historik më antik. Ajo është vendosur në pikë strategjike për të kontrolluar fushat përreth, hyrje në liqenin e Shkodrës, si dhe kalimin në thellësi të vendit dhe në lindje të Ballkanit. Kështjella ka një histori të gjatë luftarake, si dhe një gojdhën popullore që shpjegon qëndresën e saj shumë shekullore. Shkodranët dallojnë për humorin e tyre të pastër dhe shijet e holla muzikore. Grupet e para muzikore u krijuan pikërisht në Shkodër. Jaret shkodrane janë të famshme dhe dëgjohen me ëndje nga të gjithë edhe sot. Kulinaria është një tjetër tipar i këtij qyteti. Pjata e famshme dhe simbol i kuzhinës autoktone shkodrane është tava e krapit, peshku i ujrave të ëmbla që gjendet me shumicë në liqenin e Shkodrës. Po kështu, byreku dhe ëmbëlsirat janë një kënaqësi më vete për çdo që dëshiron të vizitoj këtë qytet. Malë me malu shtoni e hona, moda i lidhi i zemre tona, e mëra mështë për e kujës nga tona, gjithë në qeshinon.